Dhe vijoj me një filxhan tjetër. Ajde sot po punoj një çik më shumë. Është filxhani, ja shikoj çfarë pseudonimi ka zgjedhur vajza. Nuk më ka zgjedhur pseudonim. Faleminderit të dashur për të dhënat që më ke shkruar. Të uroj gjithçka të bukur në jetë. Të hedhë një si filxhani që të gjej pseudonimin që do të vëti. O zemër, ti paske shumë lodhje, paske shumë gjëra për të jetuar përpara, për të përballuar. Atëherë unë ty si do ta bëj më? Ah, me moshën që ke, ma merr mendja që e ke parasysh pohakondën, ëh? Atëherë do ta vemi Pocahontas, sepse ti je një luftëtare e vërtetë. Je një luftëtare e vërtetë e dashur. Nuk mund të them që kanë ndaluar vështirësitë tua, sepse e ke mbështetur filxhanin në kartopecet, më duket, kur e ke kthyer. Dhe nuk mund të jem e sigurt për atë çka shikoj pranë 100%. Por dua të them që do kesh momente shumë të bukura përpara, do marrësh një letër e cila ka shumë vlerë për ty, ka një rëndësi shumë të madhe për ty. Mund të jetë një lloj dokumenti, mund të jetë në një çek pagese, por më shumë ngjan me dokument zyrtare dashur. Ti nuk më thua nëse je në një lidhje apo jo. Atë që unë shikoj që nëse ti je në një lidhje, je me një njerëz i cili është shumë i vrazhë, është një njerëz i cili është nuk ka mënyra, nuk ka si themi, nuk tregon një lloj elegance në mënyrën se si ai flet dhe reagon, sidomos me ty dhe me mbase ka me femra, sepse shikoj dhe një femër tjetër në jetën e ti, mund të jetë motër, nuk them të dashur, mund të jetë motër, mund të jetë nën, pra është dikush që është më i pafuqishëm se ai. Mund të them që ti ke më shumë fuqi ndaj ti se sa ky personi tjetër, se sa kjo femra tjetër. Është një njerëz i vrazh, është një njerëz mund të jetë babajut, ndërkohë vllajut nuk mund të jetë. Mund të jetë babajut, është një njerëz shumë i vrazh, dashur, nëse është një lidhje sentimentale, ky njerëz nuk bën për ty. Më vjen keq që ta them, shfrytëzoj rastin që keni ca kohë që jeni pak si të qetë kështu dhe largohu me hapa të lehtë, do të thosha unë. Në familje gjërat janë shumë mirë e dashur, ti ose punon dhe studion së bashku ose diçka je duke bërë pra, të këshilloj me gjithë zemër, sepse po të vjen lajmi i bukur, po të vjen një lajm shumë i mirë që do të hap një derë shumë të madhe. Që të largohesh nga ky njeri dhe të shikosh jetën tënde pra, sepse në të ardhmen, nëpërmjet kësaj derës që të hapet, ti do të njohësh një njeri tjetër i cili është njësoj si ty, është zemërbardh, është punëtor, ka dëshira për jetën pra, dhe me këtë njeri ti do bësh mrekullira. Do kalosh kohë shumë të qetë, si fillim do të të ndihmoj të çlodhesh dhe pastaj duke qenë se në barim të shkollës së lartë ju vjen kurorëzim dhe kurorëzim si në jetën profesionale dhe në jetën sentimentale, pra me personin me të cilin ti ngjan dhe keni qëllime të përbashkëta pra në jetë. Të them që ti studion për mjekësi për shembull, nuk e di se ti nuk e shkruan, por edhe ai do të jetë student për mjekësi. Kupton? Diçka e tillë. Ana ekonomike e dashur në dhe pse ka një ngritje këto kohët e fundit, ty përsëri nuk do të të zgjidhen duar, pra do kesh ca probleme ekonomike për të përballuar, kjo gjithmonë sipas filxhanit dhe mundohu, ta them si fëmijës tim, mundohu të mos marrësh pjesë në përsherre. Të mos marrësh pjesë në përsherre, mundohu të largohesh nga aty ku je njerëz që shajnë të tjerë, largohu e dashur, mos u përpiq të mbrosh askënd, largohu, sepse njerëzit nuk janë të sinqertë. Në këta me të cilët ti do të debatosh nuk janë të sinqertë dhe janë shumë të fuqishëm se ty, pra kanë të bëjnë me ana jote profesionale, shoqërore, shkollës. Pra nëse është nga ana e shkollës, është një profesor, një profesoresh, një dekan, nuk e di.
mundohu të mos mbrosh askën, shiko, vetëm interesin tënd dhe interesi jot që ta të kujtojmë ty është heshtja e shpëlorisë. Do flasësh vetëm mbasi të ketë kaluar 2021-shi. Deri atëherë do të bësh heshtje, sepse thashë njëherë njerëzit nuk janë të sinqertë. Po lodhesh, ke lirë lodhur shumë vjet, vazhdo të lodhesh deri në 2021-shi të ke gjërat pak të bllokuara, por pastaj të dalin mirë. Në rregull e dashur. Si stash tavura emri Pocahonda, familja është e bukur, është e dashur, ka harmoni, ke mbështetjen e familjes, mos u zhgënje nga pengesat që dalin përpara, mos u zhgënje nga ato që thonë njerëzit të cilët e kanë mendjen katrore, e kanë kokën të mbyllur, nuk e pun me ata njerëz. Zakonisht kur një njeri që është dembel ose që nuk ka optimizëm në jetë, gjen gjithë justifikimet për të justifikuar pra atë qenjen e tij, jetesën e tij, mënyrën e tij të jetesës dhe për të bllokuar të tjerët, por ti duhet të kesh parasysh që gjithsesi shkon në jetë me mendimet e tij dhe me veprat e tij dhe jep llogari vetëm për veprat e tij, jo të tjerëve. Në rregull? Pocahonda, ky ishte fylxhani jote dashur. Shumë faleminderit për mirëbesimin, shumë faleminderit për durimin. U uroj të kem ndihmuar sado pak dhe të uroj të plotësojnë të gjitha dëshirat e dashur, sepse je punëtore dhe me të vërtet je një heroin që nuk dorëzohet. Miru dëgjofshim në videot në vazhdim, ky është kanali këtu flasim.